Edi Rama njoftoi dje shqiptarët se parat e taksave të tyre i kishte shpenzuar për të udhëtuar drejt mënihut, për të dhënë një intervist për hallin e ti, për të pastruar imazhin e ti të nxirë nga krimi dhe korrupsioni. Rama nuk u dha përgjigje shqiptarëve se kush e ka paguar qëndrimin në resortin luksoz, me parat e kujt ka zhvilluar udhtimin e fshehtë me charter, që vetëm karburanti i kushton 120.000 euro. A ka udhëtuar ditët e fundit me charter në drejtim të Suedis? Kush i ka paguar parat e këti udhëtimi? Në kushtet kur 40% e familjeve nuk arrin dot të ngrohin shtëpitë e tyre në këta acar dimri? Kur 50% e familjeve shqiptare nuk arrin të paguajnë dot më shumë se një vak të plot për fëmijët e tyre? Kur 90% e familjeve shqiptare e shpenzojnë të gjithë buxhetin e tyre për të përmbushur nevojat bazë, Edi Rama, me paratë e tyre kryen udhtime për hallin e tij dhe jo të shqiptarëve. Vetëm për luks, në 8 vite, Edi Rama ka shpenzuar 798.3 milion euro nga paratë e shqiptarëve.